الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا ادوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا innahu huwal ghafurur rahim. Sadaq Allahu l'azim fi ma qal. dhe lavdërimet i takojnë të Madhit të Zot, Zotit i kësaj bote dhe botës tjetër, i vetmi gjikues e sundues në ditën e Kiametit. Vetëm ti të falenderojmë dhe vetëm prej teje falje, mëshirë dhe rahmet kërkojmë. Salavat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin tonë të dashur, bi Muhammed Mustafa, bi familjen e tij, bi gjithatë që pasojnë sunetin e pejgamberit deri në ditën e fundit apo ditën e mëram ya rabbel alamin. Pikse të pari falendrojmë Allahun dhul xhelal për këtë mundësi që na i ka dhënë që gjatë muajit Ramazanit të bëjmë ibadete të ndryshme dhe po ashtu falendrojmë edhe muftinin e bashkisë fetare islame për kontributin që e jep që islami të hapet, të shfaqet dhe të spjegohet në përto treva dhe po ashtu edhe falenderojmë edhe stafin e TV Globit për mundin, për kontributin që është duke dhenë në këto dekada të mëdhaja të këti në nëtjeli. Ne duhem të sëqarojmë një temë shumë e rëndësi në islam, pasi që edhim se shpresa, thot popli, është e cila vdese fundit. Shpresa të këzoti i gjithësis ka shumë këndër dhe po ka edhe shumë kundër vlerësime të tjera. Ka njerëz që nuk e vlerësojnë as pak shpresën, humbin shpresën tek i madhi Zot, prandaj edhe ne do të mundohemi të tregojmë dhe të sqarojmë se si në Islam shpresa tek Zoti i gjithësisë është një obligim i in. A jetin të cilën e përmendëm në fillim të kësaj sure, Allahu dhul xhelal na drejtohet dhe na thot: O ju robrit e mi, të cilët keni ngarkuar vetë vetën me gjinafe. Mos e humni shpresën të ka Allahu i gjithësis. Allahu është a i cili falën shumë. Allahu dhul gjilal është a i cili më shiron shumë dhe falën, pa dyshim. Kja jetë dhe shumë të njajshme në të regonë se ne si besimtarë nuk gudzojmë të humbim shpresën të egzoti, sepse kjo është një ndër themelet e islamit, kjo është ndër kushtet e islamit, kjo është një ndër ata të cilët na i ka preferuar dhe pejgamberi jon sallallahu alejhi dhe sellem të na treguar neve se vlera e njeriu është të jetë nën umutin, shpresën e Zotit i gjithësisë. Pejgamberi alayhi sallallahu në një hadith të tij na preferon dhe thotë: Pasha Allahun të cilën në shpirtin tim në dorën e tij nëse nuk do të bënin gjinahe njerëzit, Allahu dhul Gjelal do të azavet në sante me një popull tjetër, që do të bënin gjinafe dhe pastaj do të kërkonin falje dhe pastaj Zoti do t'i falte ato. Pra kia jetë dhe ki hadith të cilët janë më shumë shpresë dhenës në këtë dynja, nga të se Allahu dhul plot, Allahu dhul Gjelal, nuk është a i cili në i shef neve të gjithë punët pe për pe vepër për vepër, një nga një, por është gjithë më shirë shumë, është më shirë plotë. Pra ndaj duhet të adim sepse njëri është nevojtar në këtë dunja. E ku ka më shumë nevoj të kërkojë se sa veç të këlibri i Zotit, të Kurani dhe të këthënjët e pejgamberit, hadithet e pejgamberit, alesat e sëramë. Kur thëmi se njëri është nevojtar, <coughs> e kemi fjanën se njëri është a i cili gabon, njëri është a i cili haron. Allahu dhul gjelal vetë që kë kështu të jetë njëri Dhe prandaj ne si njerëz jemi ato që kemi ego, kemi dëshira, kemi epshe, kemi negativitetet tona, të këqija tona, po ndoshta e kemi me pavetë të kësaj natyre qofshin të gjitha. Prandaj edhe pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka gradu dhe na ka thënë se janë të graduar ata njerëz që janë me teube apo me istighfar tek Allahu dhul xhelal. Çfarë duam të them? Imam Nesefiu e ka thënë një fjalë, thotë: el jesu min Allahi kufrun. Humbje e shpresës të gëzoti është e barabartë me kufr apo me mos besim. Po është të Allahu dhe në një ajet të kurajnë të zimushan, në tregon dhe në thotë, Se o ju besimtarë mos e humbni shpresën tek Zoti, sepse shpresën tek Zoti e humbin vetëm pa besimtarët, vetëm kafirat. Prandaj ne jemi besimtar, ne jemi musliman, që gabojmë dhe veprat tona janë të mira, po veprat tona janë edhe të këqija. Pra e gjithë veprimtaria e njeriu është këtu. Prandaj edhe ne nëse bëjmë vepra të mira, <coughs> kemi shpërblim tek Zoti. Po edhe nëse bëjmë gjunafe, gabimet tona, përsëri shpresën e kemi tek falja e Zotit. Që do të thonë se ne jemi të obliguar që vazhdimisht të kërkojmë falje, e sidomos në këto ne të bekuara të Ramazanit dhe të jemi pranë mëshirës së Allahut ku Allahu Dhul Jalal e ka caktu Ramazani në tre etapa dhe ja këtë në njërën prej etapave është edhe mëshira apo është edhe shpresa tek Allahu Dhul Jalal. Njëriu asë një dhe tjera që i bënë, obligime që i bënë, punët që i bënë, nuk mund të akuzhoj Zotin se une jam zemër mirë, jam punë mirë, jam vepër mirë, jam ajeruesëm, jam, jam i namazit, jam i haqit, jam i zetjatit dhe pa tjetër të hi në gjënet. Kështu ne, Allahun Dhul Jalal e detyrojmë nuk do të tirohet krijuesi, por ai na ka mësuar neve si të jetojmë dhe si të veprojmë. Veprimtaria e njeriu që është në të mirë dhe në të keqje, asnjëherë nuk guxojmë të mendojmë se ne do ta meritojmë xhenetin për shkak të këtë punëve tona të mira. Jo, edhe kjo nuk bën. Sepse Allahu dhe Gjelal nuk ka thënë se do të veproni në këto punë dhe do të fitoni para tjetër gjeneti. Po si fitohet gjeneti? Gjeneti fitohet me arsien se Allahu dhe Gjelal është a i cili na premtoj neve në kuran për punë mirët, besim të e mirë, për njerëzit që kujdesen për familjen, për islamin, për shëtjerin, pra premtimi Allahut është një se dhe të futemi në gjennet. Dhe dita u mu për këtë të cilën ne flasim, shpresa në te u që Allahut dhe gjelajnë i ka dhanë. Dhe pa të shimë se këtë ditë cilësi të cilët e meritojmë në gjennetin, Allahu dhul gjelal në ka gradu si besimtar, si musliman, me veprën që ne vazhdimisht të jemi atë cilët do të meritojmë. Po gjenetin si e meritojmë? Njerëzit mund të mendojnë se si unë jam veprë mirë, punë mirë, dhe do të meritoj gjenetin. Pra ndaj gjeneti është shumë më i mathë se sa vepra tona. Gjeneti kërkon shumë më shumë se sa vepra që ne jemi duke i jetuar. Nëse do të bëshim një krasim, ne që jetojmë 50 vite, 60 apo 70 vite, ku e kemi ne rezultatin ton me ata popu që jetuan shumë sheku i paranesh, që jetuan me qindra apo me vite, apo me mija vite tjera, ku e kemi krasimin? Ne kemi shumë vite të vogla, krahas tire. Përja që Allahu dhe gjallë me mëshirën e ti, me rahmetin e ti, është ai i cili në shpërblen neve. Pegamberi Alehi Sato ne ka thënë në një hadith, se nuk do të hi e kërkushi në gjennet, me punët, me veprat e tija dhe i than, wala en të ja Resul as ti o pejgamber nuk du të hishë në gjennet me veprat e tua, shfar tha pejgamberi, illa en jetë meni Allahu bi As unë nuk du të hinë gjennet me punët e mija, përveç nëse më përfshin rahmeti i Allahut, rahmeti i përëndis, më shira, shpresa, tek Allahu dhul gjelal. Pra edhe ki hadith në i vërteton neve, se besimtari, Muslimani nuk guxon të luhatet nga shpresa e të madhit Zot, sepse edhe Imam Ebu Hanifja e tregon dhe thot se besimtari muslimani duhet të jetë në mes të besimit të tij, punës së tij dhe shpresës së tij. Nëse besimtari nuk ka besim, nuk ka shpresë, nuk ka frikë ndaj Zotit, le ta ditës edhe ai është pjesë përbërës e atyre njërës të cilët të të nuk e ka një të plotë, po ashtu edhe të haviu e thot të njëjtën fjalë, sepse një njëri i cili nuk ka shpresë, ka humë shpresën, një njëri i cili nuk ka besim të këzoti, një njëri i cili nuk ka besim në të ardhme në ti, një njëri i cili nuk ka besim në botën e ardhme, edhe kë njëri është i humbur nga imani apo nga besimi i ti. Pra ndaj në duhet të përfundojmë këtë ders, këtë ligjeratë, shumë të bukur, kur vetë Allahu dhul gjelal në drejtohet neve si besimtar, si musliman, për të në thënë, wa rahmeti wasiat kull shay'in. Mëshira e Zotit përfshin gjithçka. Prandaj ne si besimtar, si musliman, si shqiptar, duam vatanin, e duam kët vend, e duam kët islam, e duam kët perendi që na krijoi në kët nën qiell. Si guxojmë ta humbim shpresën tek Zoti kur Allahu dhul xhelal gati në çdo kapitull të Kuranit tregon për shpresën e madhe, për umetin e tij, dhe po ashtu e çoi edhe pejgamberin ton të fundit Muhammed Mustafa, dhe sidomos në netët e mesme të muajit Shaban, që e bekoi pejgamberin me shefatin e tij, që ta lutë Allahu dhe Xhelal të ndërmjetsoj që neve të na shpëtojë. Dhe si shpëtohemi ne vetëm nëpërmes shpresës, vetëm nëpërmes vlerës të cilën na jep pejgamberi alayhis salam me hadithet e tij. Prandaj vëlla i dashur besimtar musliman Mos e hum shpresën asnjëherë tek Zoti, sepse Zoti është i madh. Asnjëherë mos kërkon ndihmë nga dikush tjetër, sepse ndihma më e madhe vjen vetëm nga Allahu Dhul-Xelal. Dhe asnjëherë kur do të jesh edhe i sprovuar, falëndero Allahun Dhul-Xelal, sepse kjo ndoshta do të jetë mirë për ti. Sepse sprovat kur i shohim në përgjithësi, çfarë do të qofshin ato, ndoshta është sprovë për besimtarin, por në fund shpërblehesh. Ndoshta është edhe ndëshkim për besimtarin dhe kjo është një tërhekitje vërtetë që ti të, të përmirësoj punën tua po ndoshtë është edhe shpërblim sepse e meriton shëhit lëkun, dëshmër lëkun në këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe në fund të falendrojmë Allahun dhul gjelal për gjdo gjë, e në veçën ti që ne të jetojmë, të vazhdojmë këtë jetën tonë dhe mos e humbin shpresën të ka Allahu fërkiplot asë njëherë. Walhamdulillahi, Rabbil Alemin, Al-Fatiha.